Ambasadori i Turqisë në Shkup Hasan Mehmet Sekiskuk deklaroi se vendi i tij ka kërkuar nga Maqedonia e Veriut ekstradimin dhe dëbimin e rreth 80 pjesëtarëve të organizatës terroriste Feto. Sekiskuk në takimin me gazetarët në rezidencën e ambasadës në Shkup, rikujtoi se 15 korriku në Turqi shpërjetuar një tentativë për grushteti, një përpjekje e paprecedent në historinë botërore. Ambasadori tha se tentativa për grushteti ka mbetur e pasuksesshme fal leadershipit të presidentit Recep Tayyip Erdogan, si dhe qëndrimit të vendosur të forcave të sigurisë dhe popullit turk. Sekiskuk vuri në dukje se është e rëndësishme që të mos harrohet kjo tentativë. 15 Temmuz gecesi Turk Silahlı Kuvvetleri. Përgjegjësit për tentativën e grushtetit të 15 korrikut brenda vendit u sollën para drejtësisë. Është deshifruar strukturimi organizativ i Fetos brenda institucioneve shtetërore. Janë eliminuar strukturat e maskuara të Fetos jashtë institucioneve shtetërore që përfshin fushat arsimit, medias dhe jetës ekonomike. Feto, pas eliminimit të strukturimit të saj në Turqi, ka shkuar në ndryshim të strategjisë, ka filluar të japë rëndësi aktiviteteve të saj jashtë vendit. Për këtë shkak, lufta kundër strukturimit të Fetos jashtë vendit është një ndër pikat prioritare të Turqisë. Ai ndër të tjera rikujtoi se Fondacioni Turk Mariev, pas 15 kurrikut në të gjitha vendet ka hapur shkolla që ofrojnë arsim me standarde të larta. Ka shpëtuar shumë nxënës nga kurthi i Fetos, ndërsa në mesin e vendeve që fondacioni vepron, është edhe Maqedonia e Veriut, Sekiskuk theksoi se vazhdon prania e Fetos në Maqedoninë e Veriut. Darbejlere karşı. Tre shkolla të lidhura me Feton funksionojnë në Shkup, Tetov dhe Struk, nën petkun e institucionit arsimor. Presim që Maqedonia e Veriut të hedh hapa konkrete lidhur me mbylljen e tyre dhe me ekstradimin e personave të lidhur me Feton. Ne i theksojmë këto kërkesa në nivelin më të lartë. Do të jemi ndjekjes të kësaj çështjeje, derisa të eliminohet plotësisht kjo organizatë terroriste nga Maqedonia e Veriut. Presim që të gjitha vendet të bashkëpunojnë në luftimin e terrorizmit në të gjitha format dhe manifestimet e tij. Lidhur me pyetjen nëse vall ka ndonjë numër të saktë të personave që Turqia ka kërkuar nga Maqedonia e Veriut dhe zhvillimet mbi këtë temë, ambasadori Sekiskuk tha se janë rreth 80 dhe ende nuk ka ndonjë dobim apo ekstradim.